Koncensioni i skanimit në Dogana ose Rapiskan pritet i nënshtrohet një hetimi nga Ministria e Financave dhe e Ekonomisë. Kërkesa ka ardhur nga kreu i Komisionit të Ekonomisë, sipas të cilit aktualisht janë zbuluar fakte të reja që tregojnë se ka pasur abuzime. Jam i detyruar të drejtohem me shkresë zyrtare Ministrit të Financave për Ekonominë dhe Financat për të nisur hetimin e menjëhershëm të gjitha të dhënave, fakteve, të dala në publik gjatë ditëve të fundit, në mbështetje të dyshimeve tashmë të konfirmuar për praktika korruptive në procedurën e ndjekur për dhënien e këtij koncensioni. Erjon Braçe deklaroi se midis fakteve kanë edhe një memo ku ish ministri i financave Ridvan Bode njoftonte kreun e qeverisë në ato kohë Sali Berisha se marrveshja kishte shkelje. Është memo e ish ministrit të financave, zotit Ridvan Bode, drejtuar ish kryeministrit Sali Berishës, ku e vënë në djeni pikërisht të fakteve që unë sapo ju thash. Në mënyrë të qartë, i thot që ka diferenca të mëdhaja nga në termat financiare, nga propozimi i pakërkuar deri tek kontrata. Kreu i komisionit ngriti si shqetësim edhe faktin që prokuroria nuk ka marrë në hetim këtë çështje. Asgjë nuk e pengon Prokurorinë e Republikës që në mënyrë proaktive të fillojë hetimin për këtë çështje. Në qoftë se s'kan dokumenta, vijem në dispozicion të tyre t'ju jap të gjithë dosjen me firmë, me vulë, të njom, të pa njom, si t'i duan. Vetëm pak ditë më parë në lidhje me këtë koncension pati akuza për rushfet në marrjen e kontratës, Carson Block, themeluesi i Mondi Waters Research, ka deklaruar në një intervistë për Bloomberg se kompania Osi Systems, që ka 51% të aksioneve, ka paguar një rushfet që arrinte në pothuajse gjysmën e vlerës së kontratës dhe kap një shifër rreth 100 milion euro.